Mirëmbrëma dhe mirë se vini në Real Story me mua Sokol Balla, si çdo të hënë në orën 21 këtu në Vizion Plus. Kjo është një javë e rëndësishme për reformën në drejtësi, pasi është java kur tashmë zyrtarisht do të filloj apo ka filluar dhe vetingu për prokurorët dhe gjykatësit. Ka patur zhvillime që javën e kaluar me antarë gjykatës kushtetuese që janë ndërhequr. Jo më larg se një ditë më parë dhe ish kryeprokurori Roland Lami deklaroi tërheqjen pra nga vetingu, pra një farë mënyre vetlargimin e tij nga sistemi, por sot ka patur një reagim të fortë, të ashpër të ambasadorit të Shteteve të Bashkuara, i cili ka paralajmëruar se përveç se është një fitore largimi i Lallës, ai nuk mund ta ndjej veten të sigurt, pasi si tha dhe ambasadori amerikan, pra të gjithë ata që mund të kenë patur raporte me krimin do të ndëshkohen. Kinezët tonë zakonisht që në fillim që para se të kthelohet duhet të turbulohet, dhe duket se turbullira ka kapur sistemin, ndër të tjera dhe për faktin se largimet e shumta mund të sjellin një krizë kushtetuese tek organi që presupozohet ta ruajë atë, tek gjykata kushtetuese. Për këtë do flas sot me ftuarit e mi, Sigla. Pa unë burkon njës prezentimin e tyre nga Çlirim Gjata, juristi i njohur, ish-kryetari gjykatës, ish-kryetari Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Përshëndetje Gjata, faleminderit që jeni me mua sonte. Roland Lami, politikolog pranë Universitetit Evropian të Tiranës. Mirëmbrëma Lami, faleminderit që për të parë me mua këtu në Real Story. Falenderoj edhe dy kolegët e mi, Skender Minxhozin i Java News.al dhe Agron Gjekmarkaj. Përshëndetje Agron, rrogën e morët apo akoma? Ju të fakulteteve? Studien e kanë kaluar sot. Por nuk është fondi i qeverisë, është fondi i studentëve, shumë pedagogë kanë refuzuar, s'kan pranuar ta marrin. Pra, atë që shkruaj ti për provën e nënshtrimit nuk e kaluan pozitivisht pedagogët apo? Nuk e kaloi qeveria, në fakt pedagogët rezistojnë me dinjitet. Okej, të rikthehemi në fakt zhvillimeve sot. Siç u thash, pra një reagim shumë i ashpër i ambasadorit të Shteteve të Bashkuara pas njoftimit se Lami është tërhequr nga vetingu, pra në farë mënyrë është vetë larguar nga sistemi i drejtësisë, sipas ligjit, së pagur për 15 vjet. Le të ndjekim reagimin e ambasadorit amerikan. Largimi i ish kryeprokurorit Lami konsiderohet nga ambasada amerikane në Tiranë si një fitore në betejën për një drejtësi më të mirë. Diplomati i lartë Roland Lami ka reaguar për herë të parë pas vendimit të Lallës për të mos u rikthyer në gjyqësor. Vendimi për të tërhequr është një vendim personal, por largimi i çdo gjykatësi apo prokurori të korruptuar apo të paaft është një fitore në betejën për një sistem drejtësie më të mirë. Ata nuk mund të rikthehen në sistem për 15 vjet. Ambasadori amerikan vëren se largimi nga drejtësia nuk do të thotë se ata janë të imunizuar nga abuzimet që mund të kenë kryer gjatë ushtrimit të detyrës. Madje Lalla e shumë të tjerë pas tij pritet të jenë pjesë e hetimeve penale. Vendimi për të tërhequr nuk i shfaqson këta ish zyrtar nga përgjegjësitë e mundshme penale për korrupsion apo shpërdorim detyre. Ata që kanë frikë nga vetingu duhet të kenë frikë edhe nga hetimet e pashmangshme penale. Reagimi fort i ambasadës amerikane në Tiranë vjen në kohën kur Lalla refuzoi të drejtën për të emëruar gjyqtar në gjykatën e apelit, duke shpresuar edhe në ndërprerjen e procesit të vetingut. Por në krye të organit të akuzës, Lami shënoi një nga përplasjet më të forta e të pazakonta me ambasadorin amerikan Roland Lami. Ai madje e akuzoi diplomatin e lartë për ndërhyrje në punët e prokurorisë. Por ky qëndrim i Lallës erdhi pasi ambasada i anulloi vizën atij dhe një grupi të tjerë prokurorësh. Diplomati Lami ka akuzuar ish kryeprokurorin si pengues të reformës në drejtësi e madje edhe si mbrojtës të korruptuarve në nivelet e larta. Kjo është në fakt vetëm një pjesë e shkurtër e një historiku të gjatë të raporteve të komplikuara të ish kryeprokurorit Lami me ambasadorin e Shteteve të Bashkuara. Gjata, përse ky shpërthim kaq i fortë? Thuajse në nivelet zemratës të ambasadorit amerikan ndaj ish prokurorit, i cili në një farë mënyrë u largua nga sistemi. Kjo është një, mirë është të bërat një spjegim dhe ambasadori amerikan se pse e ka kaluar në këtë nivel kaq të egrës të thoja, po mirë thatë zemëratës me këtë. Mendoj që buron nga një përplasje personale dhe do thoja që nuk i ka shmangur dot një përplasje personale që ka pasur ambasadori amerikan me ish prokurorin e përgjithshëm. Që nga deklarata e prokurorit përgjithshëm për ndërhyrje të ambasadorit amerikan në mbylljen e hetimeve për një kompani nafte, që ka shkaktuar disa probleme atje në atë zonë ku punon, me dëmtimin e banesave, probleme me banorët e tjerë. Ka edhe një insinuat, besoj në një intervistë në televizionin Klan, ku ka insinuar deri diku që ambasadori amerikan sigurisht kishte bërë atë presion për të nisur hetimin ndaj një politikanit lartë që... Jo, flitet për një ambasador tjetër.
shumë i fuqishëm, po jo për ambasadorin amerikan. Një ambasador tjetër, i paka shumë paralel, i njëjtit rangu, por që i kishte kërkuar hetimet dhe madje dhe arrestimin e politikanëve të lartë të vendit, ndërkohë që prokurori kishte thënë që nuk kam asnjë denoncim, asnjë provë, nuk kam asnjë indicie për të filluar hetime të tilla. Tani, kjo s'ka dha shumë, problemi është që ambasadori amerikan pse duhet ta sjellin në këtë nivel marrëdhënie diplomatike apo edhe më shumë se diplomatike, që ka ambasada amerikane me institucionet e vendit tonë, tash ti kalojnë në nivel personal. Zoti Lalla iku, u largua, u caktua prokurori tjetër i përkohshëm, me gjithë ato procedura që i kemi kontestuar, por të paktën zoti Lalla e priti, dha dorën prokurores së re, mirupafshim, sot adje kur ishte që dha dorë heqen, tha unë nuk kam ndërmend të kandidoj për gjykatën e apelit, një të drejtë që ai jep ligji, statusi i këtyre personaliteteve. Automatikisht ndërpritet edhe vetingu, se mbas ligjit kur tërhiqesh nga organet e drejtësisë, s'ka veting sepse është vetëm për ata që janë brenda sistemit të drejtësisë. Tani pse duhet vazhduar ajo? Mendoj që gjërat u mbyllen të gjithë të kënaqur, pa i hyrë asaj që u hoq vizas, dhe kjo tani është pak banale. Jo, ju anullua viza, jo u hoq viza. Nuk e di pse duhet shkojmë në këto nivele, në këto pika. Minxhozi, keti një shpjegim pse të këtij qëndrimi taktik ambasadorit amerikan? Da një ike thuaset paralajmëruar të Adriatik Lallës, pra pak a shumë të gjithë e dinim përflitej që ai nuk do të merrte pjesë në veting dhe do të largohej, nuk do ta pranonte ofertën për të kthyer si gjykatës apelit që ja parashikon një drejt që parashikon ligji, pavarësisht se paraardhses së tij kjo e drejtë ju mohua, le temi nga qeveritë e mëparshme, po? Unë mendoj që ka dy mënyra përgjigje për këtë pyetje. Nëse do të donim të bënim pak atë patetizmën e 2 viteve të kaluara kur reforma po merrte, si thuash, atë formën, dimensionin e saj, dhe kur pritshmëritë ishin objektivisht shumë të larta për diçka të re që po lindte realisht. Nëse do ta vazhdonim atë logjik, ne do të thonim që Donald Lu ka zëmëratën natyrisht personale dhe unë jam dakord me përcaktimin, personale me Adriatik Lallën, por ka edhe një dozë personale. Edhe një dozë personale, por e ka dhe me gjithë klasën e vjetër të sistemin e drejtësisë së mbetur, atë që sot po kalon nëpër filtrat e vetingut, një pjesë të asaj zëmërate që u kujtoj e ka pasur paraardhësit e tij shumë të artikuluar dhe ne e kujtojmë të gjithë, kur Aleksandar Arvizu tha para ikjes, një pjesë të madhe të këtyre, e kishte për gjykatës dhe prokurorët, do të doja të shihja pas hekurave. Kjo ishte edhe një deklaratë edhe më avancuar, por nuk ishte nominale. Kurse zemrata e Lus me Lallën ka, dhe ju e shpjeguat shumë mirë, ka dhe një sfond personal tashmë, sepse ka një histori fërkimesh dhe përplasjesh që është konsumuar në vite dhe në muaj. Nëse do donim të tregoheshim, dhe unë mendoj që kjo do të ishte leximi më i saktë besoj situatës, sado pak objektiv, pse kjo përplasje tani me një person i cili gjata me drejt tha që ka ikur, nuk është më etj, nuk ka më voce in capitolo, kur thon italian, domethënë ka dalë jashtë sistemit, është një ish tashmë. Unë mendoj që daljet e Lus dhe do ta vija një kontekst më të gjerë se sa dita e sotme. Ai ka dalë dhe me mesjavë për të reaguar për disa gjyqtarë të tjerë në shtyp dhe e ka bërë në mënyrë shumë kapilare dhe të kujdesshme. Daljet e Lus janë shumë të shpeshta, shumë të përsëritura dhe duket sikur markojnë gjithë procesin e fundor të reformës në drejtësi, hapat që po hidhen me vetingun, krijimin e institucioneve të reja, dhe pra kjo prezencë, mendoj unë, është e gjitha e destinuar për ta mbajtur të lartë tensionin mbi procesin. Lu e shef shumë mirë që skepticizmi ndaj reformës rritet. E shef shumë mirë që palët bëjnë faulla. E shef shumë mirë që ka filluar të ketë edhe shkelje. E shef shumë mirë që opozita tashmë e ka kontestuar dhe në shumë raste PD dhe LSI kanë thënë reforma tashmë ka vdekur. Është një aberacion, është një deformim, është një devijim, pra gjithë epitetet negative të mundshme. Kurse pala tjetër, duket që shfaq aty këtu tentativa për të mos i qëndruar procedurës. Dhe rasti i miratimit të kandidatëve që do miratoheshin nga parlamenti për KLP-n dhe KLG-n, ishte një rast i debatueshëm për mënyrën se si ata u zgjodhen, duke të kaluar edhe disa norma standarde tjerë përcaktuara nga ONM-ja, me disa interpretime ligjore që mund të diskutojmë këtu, po që janë me thënë drejtën, të lëm pak në dilemë. Pra,
Unë mendoj që luja po përpiqet të mbaj të lartë tensionin mbi procesin. Dhe e bën këtë duke goditur figura që megjithse janë figura të larta, duhet të themi, të sistemit. Lami, ka të bëjë kjo me faktin, po, patjetër. Pa dashur. Pa problem. Jo, vetëm këtë do thoja që ju thatë ka dalë disa herë dhe ka përsëritur, unë do thoya ka përsëritur të njëjta gjëra, nuk është se edhe me këtë deklaratë ka thënë diçka të re. Kemi dëgjuar disa herë, pa folur pra deklaratën për peshqit e mëdhenj, e cila nuk e di nëse mund të merret si një dështim, sepse tani nuk duhet të ngutesh në Shqipëri të vesh deklarata, se kjo është pak vend i vështirë. Por, në qoftë se ke hyrë në këtë punë, se tash nuk e dim, nëse një ambasador do mbaj pozitën e ambasadorit, do kishte hyrë fare në këtë patashi. Nëse ke hyrë dhe ne e kemi pranuar, dhe gjithë e dim që po mos ishte zoti Lu, nuk do kishte bërë kjo, nuk do kishte ndodhur kjo reformë. Po siç e pranuam kur u fut mbledhjen e grupit parlamentar të PS-s, mbledhjen e grupit parlamentar të PD-s. Hyre, jo, po flasim tash nga pozicioni i Lusë, dakor se këta për sa i takon tanëve nuk e diskutojmë ne atë punë. Ne po të flasim këtu tani. Hyrjen e këtë atëherë duhet të shkosh deri në fund. Nuk mund të rish të përsërisësh të merresh vetëm me një problem. Pa folur për kanavizimin e vendit që s'u tha kurrë asnjë fjalë. Para ma të marrim problemet reale, sa po ecën prokuroria. Kemi një dështim në luftën sa i takon lirohet ai nga burgu, i kthehet pasaporta, kemi ulje dënimesh për një ish deputet PS-s, kemi pafajësi për një ish deputet PS-s tjetër, pra kemi disa veprime për të cilat atëherë, nëse hyrë për të gjitha, jo vetëm për një të cilit e ke personale. Na ju potoni që ambasadori amerikan po mban palë deri diku apo. Unë kam thënë një rast, s'mund të hyj kësaj se po mban anë. Jo, më që bërë një enumeracion të qëndrimeve. Unë po them, nëse ke hyrë, dakord. Po bëhem me ambasadorin. S'kam qenë skeptik shpesh herë me këtë, edhe tek ju e kemi diskutuar. Por ama, po hyrë tamam. Mos i lër sepse këto është mentaliteti, duhet ecësh edhe me mentalitetin e shoqërisë shqiptare. Tani pse këto po dhe këto jo? Kjo është pyetja ajo shumë e vështirë që bën shoqërinë shqiptare. Prandaj po them, ajo që kam mbajt anë, çka kam cilësuar? Anë kam cilësuar mbajtjen aty kur mazhoranca zgjodhi prokurorin përgjithësi përkohshme. Kishim një përplasje të pastër palësh. Opozita thoshte nuk bën, është antikushtetuese, opozita thoshte bën, është kushtetuese. Këtu tani ata mbajtën anë. Këtu nuk duhet të kishin mbajtur anë. Pikërisht për këtë. Ja kishin lënë le të zgjidhej, po mos ndërhynin. Okej, se m'ndihmuat atë që doja ta pyesja Lamin. A ka të bëj, pra Gjata thotë që mbajtja anë me qëndrimin sot, ka mbajtur anë me jo sot, më kupto drejt. Po mbajtja anë te çështja e prokurorës përgjithshme. Po pra këtë po thotë. Sot them mos vallë vetëm një problem, po ka mos qëndrimi ashpër i ambasadorit Lu sot lidhet me faktin që ai e krahason aktivitetin e mëparshëm kryeprokurorit me aktivitetin e tanishëm, pra të prokurorit aktual të përgjithshëm, përkohshëm po të përgjithshëm. Unë do doja pra shumë dosje që ajo ka ngacmuar, ka shkuar nga plurat, ka thirrur njerëz deri dje, duke qenë si të paprekshëm për të thirrur nga prokuroria e përgjithshme, ka bërë ekstradimin pra ka ekzekutuar ekstradimin e Izet Axhis, pra janë disa gjëra të cilat më përpara në fakt duhet kenë qenë në zyrën e prokurorit dhe nuk lëviznin. Dhe ndoshta lidhet me këtë zemrata e ambasadorit Lu? Unë gjykoj që deklarata e ambasadorit Lu ka disa nënshtresa që me drejt zoti Minxhozi preku disa, dhe unë du të vazhdoj këtë analizë që ka i kontekst në cilin zoti Lu e ka gjykuar që të mund të shprehet për të dhënë mesazhin që sinjalet e para të efekteve pozitive të vetingut po preken, po shihen, pasi nuk po prekin thjesht gjyqtar apo prokuror zakonshëm, por në rastin konkret flasim dhe për ish prokurorin e përgjithshëm. Dhe këtu s'kemi të bëjmë një zemërat personale ndërmjet dy personave, por kemi të bëjmë një zemërat ndërmjet një ambasade, e cila ka një rol të rëndësishëm për sa i përket reformës drejtësi dhe krijohet një institucion shumë të rëndësishëm që është prokuroria e përgjithshme. Dhe dorëheqja e ish prokurorit le të kuptojë që ai brenda vetes ndjen, kupton apo vëren një pasiguri për ta vazhduar më tej karrierën, dhe flasim për personin i cili është në kulmin e moshës, në kulmin e ambicieve, dhe të jesh në një pozicion shumë të lartë të prokurorisë, që është prokurori i përgjithshëm, dhe në një moment të caktuar të ndërpretësh atë, nuk më duket që është rastësi. Elementi tjetër gjykoj unë që ne për sa kohë kemi dhënë të drejtën dhe ai vetë ka marrë, se nuk është se na ka marrë shumë dorë këtë drejtim për të lënë të kuptohet që kjo reformë është një investim amerikan, ai do t'jape në publik edhe mesazhin që ja, rezultatet e para, frytet e para po merren. Pra si thuaç të krijoj frymën optimiste tek publiku që po shihen efektet e para të reformës
të reformës në drejtësi, siç është efekti vetingut. Dhe elementi i tretë, unë bi dakord me Minxhozin që është një sinjal për të tërhequr vëmendjen e aktorëve politikë, të cilët për hir të vërtetës po e fusin me qëllim në ngërç institucionet e drejtësisë, ku diku mungojnë kandidaturat për ta plotësuar, siç është rasti gjykatës kushtetuese apo Këshilli i Lartë, diku tjetër nuk po ngrihen institucione që do bëjnë apo do merren me procesin e pastërtisë figurave që do të zgjidhen për institucione të tjera, kështu që gjykoj që është ndoshta një deklaratë me disa shtresa. Okej, Gjekmarkaj, ndërkohë do doja nga regjia të kisha sërish në ekran deklaratën e ambasadorit Lu, sidomos pjesa e dytë, e cila është një pjesë, do thoja unë, shumë e rëndësishme dhe ajo përmban edhe e thelbin e kundërshtisë ti ndaj ish kryeprokurorit Lalla, nuk di, e kishën para pak sekondash, besoj do na riktheni tani. Po, pjesa e dytë e deklaratës, vendimi për të tërhequr nuk i shfaqson këta ish zyrtar nga përgjegjësitë e mundshme penale për korrupsion apo shpërdorim detyre. Ata që kanë frikë nga vetingu, duhet të kenë frikë dhe nga hetimet e pashmangshme penale. Pra një farë mënyre, ambasadori Lu thot loja nuk mbaron, ti vërtet ike, por sërish jenë fokusin e drejtësisë. Mu më duket mjaft korrekte në fakt deklarata ambasadorit Lu, dhe mendoj që dalje nga skena drejtësisë, kryeprokurori do ta kishte bërë në mënyrë origjinale, që ai nuk e bëri në fakt, do ta kishte bërë duke dalur nëpërmjet vetingu, do ta kishte pranuar vetingun dhe të dilte pastaj pas tij. Pra të pranonte vetingun dhe pastaj të dorishte. Ishte një dalje kalorsiake, por zakonisht zyrtarët shqiptar nuk bëjnë dalje kalorsiake nga skena, i gjenë shkurtoja për të dalë dhe për të hequr travajet që mund të vinë nga hetimet të tilla. Meritoj një analizë, mendoj edhe marrëdhëniet e ambasadorit Lu me ish prokurorin e përgjithshëm, sepse nuk kanë qenë marrëdhënie të qeta. Ne mbajmë mend që çdo vit në shtator prokurori i përgjithshëm shfaqej dhe fliste për arrestime ministrash dhe zyrtarësh të lartë të këtij shteti dhe kur nuk ndodhte asgjë. Dhe duhet të thënë që 5 vite që ka qenë Adriatik Lalla janë 5 vite mediokriteti ku ai s'ka bërë as mirë as keq, dhe një farë mënyrë ka bërë keq, duke mos bërë asnjërin prej këtyre dyja veprimeve. Po t'i hym trajektorës së marrëdhënies të tij me ambasadorin Lu, ka një diatrib në mes. Ka heqje vize, ka akuza nga ana e prokurorit përgjithshëm në ambasadorit, dhe është kjo që ju e quheni zemërat, por mua më duket një reagim i natyrshëm i ambasadorit Lu, sepse është kumbarje e reformës në drejtësi. Nëse ambasadori Lu e lek të punë dhe iken në Shtetet Bashkuara në verë kur i marrë mandati pa reformën në drejtësi, ai iken me një dështim, se ka 3 vite që merret me këtë. Dhe partitë politike po ja krijojnë gjithë terrenin për ta dështuar reformën në drejtësi në mënyra të ndryshme. Si? Partia Demokratike dhe LSI duke thënë që reforma në drejtësi ka dështuar, ndërsa qeveria duke tundur prangat para opozitës, duke thënë që reforma në drejtësi po bëhet për t'ju burgosur ju. Edhe kjo është një mënyrë për ta vrarë reformën në drejtësi. Atëherë ndjen grahmat e një reforme që po vdes ambasadori, dhe nuk do që e t'i vdes nërduar ndërkohë që është këtu. Dhe po përpiqet që t'i jap frymëmarrje artificiale. Megjithatë, te pjesa fundit, kemi një zhvillim të fundit të pak minutave më parë, fakt ka pasur një deklarim të komisionit që merret me vetingun pra, pak ditë më parë, një nga gjykatësit më të vjetër në vend dhe më me përvojë, Besniki Meraj, njoftoi dorëheqjen nga antar i gjykatës kushtetuese. Do flasim pak më vonë, ndoshta në pjesën e dytë për këtë, për shkak se kjo gjykatë kushtetuese është thuese në krizë kushtetuese, ose do t'jetë pak më vonë, po ndërkohë Komisioni Pavarur i Vetingut rreth orës 20:30 ka nxjerrë këtë njoftim pra, trupa gjykuese e përbërë nga 3 veta pasi mori dieni për vendimin e datës 31 janar, pra për dorëheqjen e largimin, pra vetë largimin nga detyra të Besniki Merajt, ka vendosur ndërprerjen e procedurave të rivlerësimit për subjektin Besniki Meraj. Pra, e thënë me fjalë të thjeshta, me dorëheqjen e Besniki Merajt ndërpritet dhe vetingu ndaj tij. Gjata, a bie, po, kishe diçka për thënë? Qofse mundet. Pra, ky është zhvillimi i fundit që ju sjellim tani, pra për Besniki Merajin, antarin e gjykatës kushtetuese të dorëhequr, të larguar,
Komisioni i pavarur i kualifikimit pra ka ndërprer zyrtarisht vetingun. Pra besniku i merë nuk do të përfshihen veting. Po, Skender. Po, lidhe pikërisht me këto episodet e largimeve dhe me reagimin e Donald Lus. Pra Lu, përse këtu ka një kontradiktë, pra ajo pjesa e dytë e deklaratës së ambasadorit, ndoshta bia apo jo në kontradikt me vendimin e ndërprerjes vetingut për besnik e merë? Do të përpiqem ta shpjegoj që është një kontradikt e logjikshme. Nuk ka kontradikt logjikshme, kam përshtypjen që ka një logjik nga pas në këtë kontradikt. Ose më them nga aspekti i Donald Lus si person dhe si kumbar, si tha Gjekmarkaj i reformës. Ju kujtoj që kur u hap procesi i vetingut, u ftuan qytetarët për të treguar nëse gjyqtar dhe prokuror kishin fakte rreth pasurive të tyre të paligjshme ose mënyrës se si ato i kishin vënë këto para. Dhe shihja emisionet investigative, fix fare, etj. Që shkonin dhe kapnin njerëzit cilët ishin paraqitur në këto institucione. Dhe ç'a ndodhte? Ata nuk tregonin që X dhe Y shtëpit, makinat, parat në bank i ka bërë duke marrë mua ryshfet, unë shkova e dhash, më kërkoj 10.000 e dhash 50.000 etj. Po thoshin, në filan proces i ka bërë keq djalit tim, vllajt tim, gruas time, mua vetë. Do të thënë, tregonin akte padrejtësisht në kryerjen e detyrës nga gjyqtar dhe prokuror, por jo rrugë pasurimit tyre. Tek ryshfeti nuk dilnin, po mbeteshin tek padrejtësia. Dhe unë kam përshtypjen se deklarata e Lus, duke thënë, nuk do t'i shpëtojnë dot, ne e dim fare mirë. Pra ka qenë në dieni të këtij vendimi, do të thonë. Ne e dim, jo vetëm të këtij. Unë them që është gjithë përfshirëse për procesin, sepse në vend Sokol, mendoj unë, ka një ndjenjë të madhe padrejtësie tek njerëzit që thonë, këta që po ikin, po largohen dhe nuk i ka asgjë, sepse ne e dim që procesi vetingut e ka një amnistit kamufluar. Kjo pra. Që është kjo. Kjo është. Që do të thotë, nëse je gjyqtar dhe prokuror, dhe jep dorëheqjen, nuk të kap vetingu. Pa e kemi fal. Më fal fare, jo, ta mbaroj. Dhe kam përshtypjen që deklarata e Lus që ata s'do të shpëtojnë, që të korruptuarit thotë, nuk shpëtojnë, korrupsioni nuk amnistohet etj. Është një deklaratë mund ta themi ne edhe pak romantike, edhe pak subjektive etj. Por gjithsesi, unë i kthehem prap asaj, dëshiron të mbaj tensionin mbi procesin dhe t'i thotë opinionit publik që mund t'ik dikush dhe të shpëtoj me procedurë, por ta di që nuk mund të shpëtoj sepse sistemi i ri do ta kap. Natyrisht, se sa do provohet kjo pastaj, po unë po flas për deklaratën dhe pozicionin e ambasadorit. Amerikane që me sa duket ato parimet janë ende. Po natyrisht, ne na duken vite dritë larg. Për të hyrë në trupin e demokracisë shqiptare. Ajo që po themi pra. Gjata, vetëm një pyetje kam unë teknikisht. Aha, kjo po punon në terrenin shqiptar. Do shkosh sipas mentalitetit një shoqërie. Domethënë, luja po mundohet që një kald bukur francez t'ia vër qerrës në balt shqiptar që ta tërheqi. Domethënë, kjo është e bukur, mirë tha, është pak romantike, pas sa do realizohet. Po të pyetja do më falësh. Jo, pyetje, jo, se më kujtova atë batutën e atij te filmi koncert, te filmi koncert 36 që çoi xhandarën blinde lule dhe pastaj tha biri tha se vetëm Paris blien lule me para tha këto janë gomerë. Gjata një gjë duhet, më fal shumë shkurt, një gjë duhet ta kemi të qartë që amnistohesh nëse je gjyqtar dhe del nga procesi me vullnet dhe nuk verifikohesh. Por jo vendimet që ke marrë, cilat mund të rihapen më vonë. Po ti marrim me radhë, gjata përbën ky vendimi i Komisionit të Pavarur të Kualifikimit për ndërprerjen e vetingut për tashmë ish gjykatësin Besniku i Meraj. Përbën ky një precedent për Adriatik Lallën dhe çdo njeri tjetër. Jo vetëm për Adriatik Lallën, por gjithë sepse shiko, ke një nen aty se e lexoj nenit G të aneksit të kushtetutës etj. Pra, ka bënë bazë ligjore sa ata nuk pa janë juristë, tash pa bazë ligjore s'mund dalin në deklaratë. Kështu që pra e kanë të mbështetur në ligjet, po u largove nga sistemi nuk kap. Kur është bërë kjo zoti Balla, kemi diskutuar tek juve në një emision tjetër. Kemi diskutuar tek juve në një shtëpi tjetër. Është dispozita më hipokrite, ju ja kam thënë këtë shprehje keni të dëgjuar, më hipokrite e vetingut. Sepse ai s'ka lënë gjë pa bërë, është pasuruar, ka shkelur ligjin, është korruptuar dhe thotë, unë po iki, nuk e gjen asgjë, as veting si bëhet, merr edhe pasurinë dhe të nxjerrë edhe gjuhën, si thosh. Po mirë, kjo është tani, kjo ka qenë e gabuar kur vun fillim. Ke qenë një ditë në sistem do vetohesh në 7 planete po shkove. Jo po dhe dorëheqjen. Kjo duhet kishte qenë. Ata e bën se than,
Me qenë se vetingu zgjat me vite, është pa mundur 800 vetat i vetosh në këtë formë tërë këtë procedura, thanë që do japin dorëheqjen shumë veta dhe do ketë një para pastrim. Mi po s'doli se me kokra po japin dorëheqjen. Askush nuk iku, 3-4 besojmë duket. Po 10 gjithsej të bashkë me këta po themi. Që një piku në oqean. Më mirë, çështje tjetër. Ajo. Por nuk ishte këto lidhjet e shkurta djegin sigurisën. Pra ju thoni, ishte gabim në ligju, po kap atë, se pastaj jo zbaton ligjin ai. Atëherë pyetja e dytë është, pra që të rikthehemi për një lidhje midis asaj që tha Lu dhe midis themi zhvillimeve që po vijnë nga Komisioni i Pavarur. Jam dakord me. Ai ka kap janë apo s'janë imun këta gjykatës dhe prokuror që vendosin duke shfrytzuar këtë komardare, le të themi, këtë aneks ligjor, këtë amnisti për t'u larguar nga sistemi. Janë imun ndaj këtij vetingu tani, paskur se pengon një prokuror të fillojë një çështje penale ndesër ndaj prokurorit dhe gjyqtarit qofse provon korrupsionin. Nuk mund të fillojë ndaj një gjyqtari për vendimin që ka dhënë, sepse nuk mund të përgjigjë gjyqtari për vendimin, sado i paligjshëm tjetër ai vendim. Ka qenë një dispozit kodin penal që përgjigjet për vendim haptazit paligjshëm me shfuqizoi gjykata kushtetuese. Po i lëm këto, sepse e qyshe tek. Por për vendimin që ka dhënë, apo prokurori për aktet që ka marrë, nuk mund të marrë ndjekje penale pse ke marrë këto akte, këto vendime dhe. Aq më tepër prokurorët njerëz që kanë qenë centralizuar dhe janë më të mbrojtur, se do të më ka ardhur nga lart dhe mbaroj ajo. Por e kam fjalën sa i takon punës tyre profesionale. Qofse ka prova që është korruptuar Çlirim Gjata, pavarësisht se ka dhënë dorëheqjen, i ka shpëtuar vetingut, shkon në burg për korrupsion, si qytetar. Ka drejta. Kështu që në rregull është luja me këtë që ka thënë. Por sa do ja dalim pastaj, sa do ketë prokuror të tillë edhe pas ajo që quajmë ne day after, domethënë mbaroi vetingu, krijun institucionet, erdhi spaku prokurorit e reja, të afta të pa korruptuara. Aty duket sa suksesshme sa të afta. Unë që dy raste që ne morëm për ish prokurorin Lalla dhe rastin e gjykatës të lartë. I solli dita kështu, se janë dy zhvillime që janë të minutës fundit. Për mua janë dy lakmus që tregojnë që kur frika e efekteve të vetingut ndjehet tek këta njerëz, të cilët dje konsiderohen të paprekshëm, me lidhje sociale, me mbështetje politike, imagjino çfarë ankthi është ke gjyqtarët apo prokurorët e niveleve më të ulta. Gjykoj që ky është një lajm i mirë për shqiptarët, pasi ajo çfarë pritet tek vetingu dhe që mendoj nuk është iluzion, por realisht ka efekt. Elementi i dytë, nëse do të shkojmë deklaratës Lu, sigurisht ajo duket sigurisht kontradiktore, nuk i referohet ligjit që flet në lidhje me vetingun që po pra se kemi këtë zhvillim të minutës fundit apo. Zoti Gjata që në momentin që unë dorëhiqem bëj një lloj amnistie, ose pres një lloj amnistie nga institucionet që do të metojnë, por në krahun tjetër efekti themun është pak më afat gjatë, ose si thosh rezultati është më indirekt, që do të thotë, për sa kohë shkojmë drejt një pastrimi të figurave gjyqtarë dhe prokurorit, ndërkohë ne dim që e shkuara jonë është goxha pis me vendime, me akte të cilat prekin, jo thjesht njerëz apo individ caktuar, por edhe të mirë publike, nuk mund të shpëtojë askush hetimit të vendimeve që dikur kanë marrë. Në këtë kuptim do të lexuar edhe deklaratës do të Lu. Aq më shumë që personat që vetë dorëhiqen, le të kuptohet që në të shkuarën e tyre ka diçka që nuk shkon. Sistemi që i ri që ndërtohet, le të kuptojë që këta do të ketë target për t'i hetuar se ç'kanë bërë në lidhje me vendimarrjen që kanë marrë në momentin që kanë parë lajm të mirë këtë. Sigurisht në dy rastet le të kuptohet që ankthi frika ka hyrë, sepse po preken dhe po ndjehet vetingu ke njerëz që deri ishin të paprekshëm, dhe e dyta, askush nuk mund të shpëtojë nga mëkatet që mund të ketë bërë dje në momentin që ka pasur një pozicion të lartë në gjykatë apo në prokurori, pasi do të hetohen nga një prokurori dhe gjykatë, e cila nuk do të jetë kjo që sot, po do jetë nesër në efektin e pastrimit edhe hyrjes figurave të reja në prokurori dhe gjyqtar. Ju thoni në sistemin e drejtësisë. Megjithatë, Skënder, kemi patur edhe një zhvillim këtë fundjavë, një politikan qendror, do thoja unë, që ka deklaruar largimin nga politika, bëhet fjalë për ish-ministrin e drejtësisë Roland Lami, deputet i Partisë Demokratike, ish zëvendës kryetari i Komisionit të Reformës në drejtësi. Nëse na kujtohet, ai pati edhe një tentativë për t'u larguar edhe një herë tjetër, ndoshta atëherë për arsye shëndetësore, por kësaj radhe duket se gjithçka ka qenë edhe pastër dhe e qartë. Lami ka thënë do iki për një punë tjetër. Është përshëndetur vakët nga Partia Demokratike largimi i tij. A mund të ketë dhe kjo lidhje gjithçka me këtë
efektin bumerang që mund ketë vetingu dhe reforma në drejtësi edhe në politik? Nuk besoj, Sokol, sepse e para nuk dim, unë të paktën nuk di rrethana konkrete që e ka shtyrë zoti Limit të largohet, dhe e dyta, sepse ne deri më sot, ashtu si që kemi parë dhe shohim reformën drejtësi, e dim që është një reformë realisht vetëm për drejtësinë, pra në ditën kur kumbarët dhe po i përmbahem terminologjisë Gjekmarkaj. Po ndërkohë paralelisht e ka nisur dhe policia vetingun e saj. Do me thëmë, apo autovetingun e saj. Pjesa natyrore e shtetit po hyn në filtr. Ka një pjesë e cila, dhe këtë desha të thoja, e cila është mbajtur formalisht jashtë procesit deri tani. Ka qenë ajo aksioma e vjetër, t'i kapim direkt mit, apo të mësojmë macet se si t'kapin mit. Kam përshtypjen se është zgjedhur kjo e dyta. Me që nuk mund t'i thuhej krerëve të shtetit, politikës, me një telefon nga Washingtoni, si që thuhet në për barcoletat e bulevardit, zagonisht që nuk dua të gjej nesër mëngjes kur të vinë në zyrë, sepse ti e i korruptuar, një politikani, po them, nuk po vënë emër, po përgatitet një kontingent macesh që të shkojë dhe të kapi politikën. Natyrisht është rrugë më e gjatë, është rrugë më e tërthort, por politika është jashtë formalisht. Tani unë nuk di rastin konkret që ju më pyesni për të kthyer tek pyetja juaj. Efektet, se ne e dim që vetingu nuk lidhet, po efektet mund të jenë shumë, Sokol. Unë po t'isha modestisht në kostumin e zotit Halimi, unë do shija një tjetër efekt që s'ka lidhje me këtë që po flasim sonte. Do shija për vete një tardhme mjaft gri të opozitës në rrafshin politik, parlamentar, elektoral, edhe partijak, madje. Se këtu kam përshtypjen, se pastaj ka, po kjo nuk është teme e emisionit sotëm, kam përshtypjen se zoti Halimi, po dhe të tjerë, kanë shumë për të thënë dhe për të bërë, në të kundërt asaj që sot është pozita dhe, si të thuash, kuotat e opozitës si e tillë në gjithë skenën shqiptare. Por, përsa i përket ati koluzionit, ati pasaj përplasjes, flirtit me reformën drejtësi që ju përmendni, unë realisht nuk kam prova që të them se zoti Halimi ka një detaj i cili mund ta lidh i direkt ose indirekt, nuk e shoh se si, po të paktën indirekt me procesin dhe po largohet prej tij. Ju e thatë me drejt, ka pasur fjalë që ai nga ana shëndetësore nuk është mirë, duket si një term diplomatik më shumë se sa faktik, por që duket një vullnet i vjetër i tij për t'u larguar. Unë shoh që ndoshta është më shumë ajo e para që unë thash se sa e dyta. Po, Agron? Kam një qasje tjetër, në fakt. Do t'a kapja nga dy fjalë, fjala integrim dhe fjala veting. Për 27 vjetë ne kemi përdor fjalën integrim që gjithë shqiptarët e kemi pa krye fjalë të ligjërimit tonë, cilës i afrohemi dhe i largohet si vija horizontit. Tani është fjala veting, që është fjala më e përdor pak në këtë vitin e fundit, e cila na ndjen nga pas dhe ne ikim me vrap. Kjo vlen dhe dy rastet për politikanët. Nuk e di është rasti Halimit që po e ndjek vetingu për t'ikur me vrap, por duhet të them këtë që lista e Partisë Demokratike varfrohet. Jo se ka qenë një pasuri shumë e madhe Halimi në vetvete, por ka qenë një politikan, një avokat i mirë, ligjërues i mirë, kishte karrierën e vetë si ministër dhe parlamentar, por kishte edhe konsumimin e vetë. Në këtë kontekst thash që nuk është ndoshta një humje e madhe. Por është humje shumë e madhe kur shef se kush e zëvendëson dhe si varfrohet, qoftë lista e Beratit, qoftë lista e Partisë Demokratike. Do të thënë, Bashës po i bie lista cop-cop, po i mbet rrugës. Në kontekst vetingut, nuk mendoj që është rasti i Halimit, unë mendoj që ai ikën sepse nuk e sheh veten tek projekti Lulzim Bashës, e sheh veten tek klipsuar. Okej, faleminderit. Kishte diçka tjetër larg komenteve politike. Po, mund di atë, pati një artikull tuaj shumë vite përpara kam lexuar që thoshte Reagani qeveria është problemi. Qeveria është problemi. Po, pra. Tu shumë merren me opozitën, mund di që qeveria. Po ndërkohë problemi mund të jetë edhe më i thellë. Si thashë në fillim të emisionit, kinezët thonë që uji të kthjellohet duhet turbullohet, po me sa duket turbullimi mund shkaktojë edhe kriza. Kriza kushtetuese, pikërisht tek gjykata që duhet ta mbrojë atë. Gjykata kushtetuese e cila tashmë rrezikon seriozisht një krizë edhe për shkak të mungesës së një korumi normal të funksionimit të saj. Shkak duket se është përsëri i lidhur me reformën e drejtësisë. Për këtë, pasi ndërprerje shkurtër publicitare, rikthehemi sërish në Real Story.